Unë të dëmtosh. Jo. E da, ku je këtu në Tiranë? Ku je? Jo, unë do shtetëm në portohën, në salë të në mesë, ku bërë trejnë. Po, nuk e një një studio, do më tënë, ku bërë në masajë. Jo, nuk kam studio. Ok. Më bërë qenë që të mësoja të estetisët. Ok, kuptova, po, po. Po pra, në bashkëpunim një barë. Je në ambitën e instruktorit. Bukur fare. Kuptova. Bukur fare. Por rastisa në Parma do vi të gjej. Të marr dhe një parmigiano reggiano. Parmigiano è. Buono, dai, quello. Salame. Torta fritta. Beh, anche qua prima torta fritta. Oh, shumë, oh, mua. Ka që e sa në tose mikrofoni? Nuk kam shumë dëngjë. Nga e dalon. Fare pjesën e gishtave, kupton? Në ke shumë të pastër nga pjesa e toksinave. Të duhem pak si këto tip drenime, pak drenime, edhe modelim, po, sepse pastaj shikohet dhe në këmë, kur jenë këmë, këtë pjesën e brëndshme, në kupton? Yes. Pjesa e efektit buqa d'arancha, themin e venit të, kupton? Ti lëkurës portokalit. Bravo, po. Që bëhet kështu me topa-topa peqa. Topa-topa, bravo. E ajo nuk është shumë gjë e bukur, kupton? Për në efekt, gjë e bukur tani. Kuna është, ku ti bëhet bëhet një danse? Jo. A është në trupin tonë, rrëpë trupi jo. Celluliti është femër, është normal. Meshkujt nuk e kanë. Meshkujt nuk e kanë. Meshkujt kanë më shumë pjesë dhjamore. Struktura e tyre është ndryshme. Ndryshme, po dhe hormonet, kanë hormonet tjera, kupton? E ndjen pak? Pak, po. Po, shumë mirë, dhe më thënë që u hapë mirë kjo gjëndra limfatike. Kur zë fjallën në hormone të quajnë të sëmurë, një dosë, nuk këptohë gjënë hormonale në mënyrën e durë. Ah, hormone, a, që kanë sëmurë. Hormone, kanë sëmurë, ja. Thank you. Faktikisht, neve, muaj për muaj, kemi këtë ndrim hormonal në femrë. Po, kështu që së... Mos të flasim pastaj në periudhën e shtatzënies. Po, nuk kam dy dhe kam provuar, kështu që ndryshon shumë fare. Faleminderit. Sa vite ke që e bëmë në tani? Ja 22 vite. Wow. Po. Mesme jam shumë ndime, si shpesh, po, si shumë. Kuaj që kam i të onë, 2001, 2002, 2003. Po. Atër kërë në ishën e në albanezë dhe merda. Bravo. Fix. Kur do rrini në radhë për të bërë rinovimin e dokumentave. E fermesës, po. Fermesës. Me fmi të vejgjër. Si qelpsina. Me fmi të vejgjër, dhe në dytë natës atje në radhë. Po. Si qelpsina në tretonë. Tani punojnë ata dhe për ne. Në vërte? Po. Do më thënë se si kemi... Ani ka dëshuar gjëja, në fakt. Po, pra punojnë ata dhe për ne. Kupton, sepse dhe një normal. Sepse bota është me rrota, gosë. Shqiptarët janë shumë punëtorë. Pastaj kanë vajtur në Evropë, ku kanë shumë atë kulturën e punës. Integruar shumë. Po. E kanë të reguar vetë. Po. U deshë ca ko. Një biznese, shumë ko. Por... Kanë hapë bizneset e vetë. Po, po, janë integruar. Tani, vëndalin, punojnë dhe ata për ne. A i mentaliteti keqë. Po. U, iku. O, kjo qire super e da. E di pse, sepse kjo pjesa e kaviljes këtu, kurim këmë gjithë ditë nëse ullur, ndalon komplet këtu qarkullim i gjakut. Super e da, super, kjo që ka super. Dreni bene i maleoli anke në atë. E këtë një lëkurën shumë të pastër. Pa një shani, pa si gjë, pa një olla. Shofë dhe franqesë. Jena vipa, mi prënej. Po, ke drejt. Po, e kene shumë të pasë. Mirë, mirë, falemderit.